përshëndes. Si je? Mirëserdha. Jam shumë e lumtur që do realizoj këtë intervistë me ty. Shumë kënaqësi edhe për mua. Është shumë e bukur shtëpia. Oh, faleminderit. Sa vite ke që jeton këtu? Rreth 1 vit. Si nisi dita jote? Me një zgjim 7:30, si çdo ditë tjetër. Çfarë planesh ke për pjesën tjetër të ditës? Drekën, seancën tjetër të stërvitjes, dhe një kafe me shoqe. Me kë preferon të pish kafen e mëngjesit? Vetëm. Luiza, kush je ti, përveç atletes super të talentuar që e njohim të gjithë? Ndoshta tipi ndjeshëm, situatat ndryshme. Mbledh miq për dreka e darka? A gatuan? Jo shumë, sepse duhet të jem lëvizje shumë. Çfarë ke ngrënë brëm? Pileto pule me perime. Si po të ecën stërvitja? Aktualisht shumë mirë. Sa vite ke që merresh me atletik? Më shumë se gjysmë jete, 18 vite. Çfarë do dohet kishe bërë ndryshe? Asgjë. Luiza Gega, shqiptarja që çoi për herë të parë atletikën në finalen e lojrave olimpike. Si do ta shprehje këtë emocion të madh? Nuk e di, një kujtim shumë i bukur jetës time, ndoshta. Çfarë është diçka që ti e mban ende nga fëmijëria jote? Kam shumë, por që këtu nuk kam, tek shtëpia prindërve kam. Fundjava më e bukur e jetës tënde, që je kënaqur pafund. Nuk më kujtohet, por më kam shumë. Çfarë të bën të mërzitur? Ndoshta padrejtësitë? Po të lumtur. Një pritëmie beson? Kryshlindje apo vit i ri? Vit i ri. Dimër apo verë? Verë. Cila është frika jote më e madhe? Që një ditë duhet lek të që unë bëj çdo ditë. Kujt ja dedikon arritjet e tua? Familjes time dhe pranjerit tim. Momenti më i vështirë i karrierës tënde? Lart Olimpike Rio 2016, ku ishe dëmtuar dhe nuk munda të garoja. Cila është gjyra jote e preferuar? E bardha. Siç duket në fakt. Çfarë e bën Luizën një vajzë me shumë stil? Që çdo gjë e kthej në sport, atletet. Mirë, më tregoj një kombinim rrobash që ti e vesh gjithmonë. Që e vesh gjithmonë jeansat. Jeansat. Wow. Jeansat ti vesh gjithmonë. Parajsa e Luizës apo jo? Më shumë blesh se sa vesh. Ku frymëzohesh për veshjet? Okej, rrjetet sociale kryesisht. Më tregoj veshjen më të shtrenjtë që ke bler. Nuk ble shumë, por që kryesisht kur ble ble çantë. Ushqimi më i shpifur që ke ngrënë? Ushqim kinez. Kur jam ki kryesisht, tipik ushqimi kinez. Cilat janë synimet e ardhshme? Paris 2024, lojrat olimpike. Nështë një arritje më e madhe se kjo. Super. A ke patur ndonjëherë momente kur i ke thënë vetes që duhet të ndalosh dhe të heqësh dorë nga atletika? Kam pasur shumë, kryesisht kur kam pasur dëmtime të mëdha që kam menduar që ndoshta nuk i kthehem. A mendon ende se i ke dhënë këtij vendi më shumë nga ç'të ka ofruar? Mendoj që kam dhënë më shumë vetes time me emocionet që kam marr. Një ditë do të duhet të tërhiqesh nga atletika. A ke menduar se çfarë pune do të bësh në të ardhmen? Jo, mundohem të fokusohem tek tashmja. Kur të vi momenti do ta bëj. Kam dëgjuar që ti vdes për atlete. Mi trego pak të lutem. Më vdes sepse me ato kam dhe punën që bëj. Wow, sa shumë, sa palë ke? Nuk e kam numëruar, për jam 90% profesionale, sigurisht. Twitter, Instagram apo TikTok? Instagram. E i lexon komentet? Edhe i lexoj, kurse pozitive po. Harxhon shumë kohë në rrjetet sociale? Harxhoj, telefoni është miku i më i mirë, se arrij vetëm kryesisht. Përveç portofolit, cilat janë dy objektet që ti mban gjithmonë në çantë? Në lutem të rregoj. Një kufjet edhe kremidjellet. Pa tjetër, ai nuk duhet mungoj. Me këtë pyetje shpresoj mos të të mërziten, por doja të dija. Cila është shoqja jote më e mirë, pas motrave dhe mamit? Esma. Cila është gjëja më e mirë që ke fituar në jetë e që ndihesh krenare për këtë? Durimi. Mendoj çdo gjë arrihet me punë dhe durim. Çdo gjë e mirë. Çfarë bën ti kur merr mesazhe negative? Thjesht i injoroj, kryesisht. Thjesht i injoroj. Çfarë të pëlqen të bësh kur je vetëm fare? Domethënë pa punën, pa lajmet celular, pa familjarët, pra je vetëm ti. Unë rri kryesisht vetëm, por që thjesht rri, shikoj një film, kaq.
A ke menduar ndonjëherë të largohesh nga Shqipëria? A ke patur ndonjë ofertë konkrete? E kam pas menduar shpeshherë, por që jam e lumtur që s'e kam bërë. Kam pasur oferta kryesisht të uqi Azerbajxhan ka qenë një periudhë që ishim pra të pëlqen Shqipëria. Unë vdes për Shqipëri. Po mirë, çfarë të lodh dhe çfarë të mërzit këtu më shumë? Çfarë që nuk kam kushtet e duhura për këtë që unë bëj. Kjo më mërzit më shumë. A beson në Zot? Po, besoj. Filmi yt i preferuar? Nuk kam një, po kryesisht filmat emocionali preferoj. Do të thënë, më pëlqej. Po, ndonjë që të ka emocionuar dhe të ka bërë të qash? Nuk kujtohet për momentin. Pica jote e preferuar? Burrata. Më pëlqej. Si është një ditë e jote në Tiranë? Rutin, zgjim, stërvitje, drek, pushim, stërvitje, film. Çfarë është një gjë pa të cilën ti nuk do të jetoje dot? Nuk e di nëse quhet gjë, po familja ime. Nuk kredo. Cili nga personazhet e njohur që ke takuar të ka impresionuar më shumë? Robert Ndrenika, adhuroj si një promocion si... Cili është zakoni yt më i keq? Marr flak shumë shpejt. Vibrana apo jo? Edhe në shenja krep. Çfarë po ndodh me jetën tënde private? Single apo këtë në fakt nuk e dim fare? Rëmuj. Okej. Rëmuj. Okej. Durata më e bukur që ke marr? Se di. Nuk ma... Jo, nuk kam një dhurat veçantë që mund ta them kjo është. Cila është gjëja më e bukur në botë për ty? Gjatë më të shtrejnë të mija, pra familja, dhe më thënë, ato më falin kërajsi shumë dhe kjo është më shtrejnë të. Aventura më e që mëndur që ke bërë? S'para bëjë shumë aventurat, të ndrejtën, nuk është se kam një që mëndur. Nëse do të kryoje një brand, qëfar do t'ishte? Ku je më shumë e frymëzuar për të kryuar? Do shta, si ti, atlete? Cila është gjëja më romantike që një djalë mund të bëjë për një vajzë? Ose si do të impresiononte ty? Unë më dhuroj perëndimin, ndoshta një gjë që lidhet me perëndim. Nuk e di, në një vend që ka super perëndim. A ke tatuazhe? Ai jo, sepse më pëlqen ta bëj një ditë një rrafat olimpik, do të jenë që pse do të bëj. Si ka nisur dhe si po mbyllet ky vit për ty? Ka qenë një vit shumë intensiv me stërvitje për shkak lojë olimpike, tani është i qetë. Ke udhëtuar pa fund. Vendi që t'ka pëlqyer më shumë? Nuk kam ndoshta një pa tjetër, po në që kërësisht qofë se kam një kujtim të bukur përsa i përket pra dalë mirë në të garë. Pra Tokyo, le themi Tokyo. Këshilla më e vlefshme që t'kanë dhënë prindri që ti e mban vatë në vesh e që t'kanë ndihmuar në jetë? Që kur s'do t'i bësh keq njeriu? Mund ta përshkruash veten tënde me tre fjalë? Ai nuk e di se si mund ta përshkruaj, por impulsive, siç e thash, njëri i drejtë, edhe që punon shumë. Prandaj që do. Ku dhe kur është gara e radhës? Nëse maratonin e Tiranës, mendoj që do të marr pjesë përsëri në maratonin e Tiranës. Çfarë të ngarkon psikologjikisht? Ku nuk eci ndonjëherë gjërat siç do, ose stërvitja ndonjëherë jo patjetër shkon siç ti do. E çfarë bën për të motivuar? Që gjërat duan durim, domethënë duhet t'i japësh kohë, thjesht një proces i përditshëm që unë e kam provuar disa herë dhe do të vjen. Kur ka qenë hera e fundit që ke qarë dhe pse, nëse mund ta zbulosh? Kur dëmtova tendinën, s'ka nuk ka shumë kohë, edhe që doja të riktheja, vazhdon të dhimbja dhe aty do me thënë stresojnë dhe në jarë shpesher shpërte dhe në latë. Jemi në fund të intervjisës, më barë shumë shpet kërë intervjisë. Pyetja e fundit, qëfar është natyra për ty? Paqe. Okej, Luiza, faleminderit shumë për kohën. Pas një ditë të bukur, miru pafshim. Miru pafshim. Vërë qemi shpetë.